Këto janë 6 ushtrime për 6 minuta me majtë vetën fit gjatë festave të fundvitit. Sidomos të marrë parasysh që kina hongër ma shumë, pen ma shumë, e garant edhe flen ma shumë. Hajde pja fillu. Curtsy squat apo squat mbretëror me këmbën lartë. Squat. Këmba shkon lartë. Squat. Këmba shkon lartë. Kjo e forcon edhe këmbën, edhe ije, po është edhe një lloj cardio, sepse kime bo 30 sekonda në secilin anë. Nëse të vim karika, e merr një karrik për me të nimu, me shku poshtë edhe me mbajt drejt peshimit. E dyta, high to low lunge, edhe këmbën e drejton pasaj për para. Duhet shkojnë lartë, edhe i shtrëngon vithet pas, këmbën e drejton. Këtë e bën 30 sekonda në secilën anë. Kjo i shtrëngon edhe muskujt e këmbët, edhe vithet, po i forcon gjithashtu edhe pjesën e barkut. Franqi shqiponjë, që kjo është tepër e mirë për muskujt e barkut. Qëndron shtrirë, një këmbë e lakan edhe qëtë për një tjetrën, nëse mund është me shti këtë për punisht, të ndryshe mundën. Tjetrën dorë njëjtë, nëse mund është mi palu, mirë, nëse jo, vetëm i manë drejt. Prej këtu, shtrëngon barkun, e bjen kokën drejt gjurit, pastaj i liron gishtat e kamës tokë, gishtat e durve në tokë. Përsëri fillon, edhe qëta kime bo, deri në një minut. S'ki nevojë me bo shumë shpejt, kryesorja është me ndi muskujt e barkut. Chaturanga apo pompa, si që i themi në shqip. Durt i ki përfuni krave fillimisht, gojt i ki përfuni kukave fillimisht, gjoksin edhe krahrorin e dërgon për para për me mujt me drejtu komplet trupin, këmbët i dërgon lart edhe bjen afër vitheve, gjoksin e drejton, nëse ki nevojë me i drejtu apo me bo adjust mundësh, prej këto dal nga dal shkon komplet poshtë edhe dërgon vetën lart. Këtë e bën deri në një minut, po s'ki nevojë me shku shumë shpejt. Ma mirë është mi bo 5 edhe mi bo mirë, se sa mi bo 15 e mi bo që të mirë. E pesta është Supermani. Kush s'ka qef, unë një si Superman. Komplet gjoksin e bjen në tokë, kamët i hap, durt i hap, edhe prandaj vetën që po këcen prej aeroplanit, durt i kinoan, edhe komplet trupin e ki të angazhum. Pjesa e vitheve, kamët mrapa, edhe qëndroj qëtu deri në, nëse mund është deri një minut, bravo. Për ndryshe edhe 30 sekunda është okej. Edhe fundit krejt është skandasana. Kjo i forcon edhe këmbët edhe i hap kukat. Fillimisht mund është me shku nëse që kjo është maksimumi jot, qëndroj qëtu. Po nëse mund është me shku komplet drejt poshtë, shkon komplet drejt poshtë, gishtat e kamës i qon nalt, e një edhe zgjatjen e këmbëve, po njëjtën kohë edhe forcimin e këmbëve, sidomos pjesës së sipërme të këmbëve. Këto mund është me bo 30 herë, më fal, 30 sekonda, se jo 30 herë, po 30 sekonda, me një anë, pastaj 30 sekonda në anën tjetër. Definitivisht është edhe si cardio për ty. E për ma shumë video si kjo, na bëni follow në krejt rrjetet sociale edhe subscribe në YouTube. Mirë festat!